Allahu na falë të na uzoft, kam shumë çka me thonë. Mirë po, e dim se sa na lejohet me fol dhe e dim se s'kemi kur far pushteti, kur far mundësie, kur far forcë me ju ndihmu atyre ose me ndryshu gjendjen. Mirë po, ajo që desha të them është o vllazni, çka do të ndodhë në botë, në qoftë edhe në një vend jo musliman, ne si njerëz nuk duhet pajtohemi, nuk duhet me leju që zemrat tona me ranë në atë nivel, sa që më pajtu me atë merr që po ndodh atje apo atje kudo tjetër. Sepse nëse ndodh kjo, dije se zemra jote vetëm se ka vdek. Vetëm se ka vdek, Allah azza xhel i forcov zemrat tona, e i ngjall zemrat tona, e na falte na uzoft, e atyre ndihmoft. Na nuk kemi dyshim se ata janë shahidat. Nuk kemi dyshim se ata muslimanët e cilët vritën atje janë shahida. Dhe ne dim gradën e shahidllakut dhe dim kënaqësitë e cilat i ka përgatitur Allahu azza xhel për ta. Mirë po, ku jemi ne dhe çka është puna jon? Ne duhet me kajtë realisht për veten tonë. Mirë po, as nuk po kajmë për ata, as nuk po kajmë për veten tonë. Ky është mirë i vërtet. Allahu na falë na uzoft. Aqul ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.